Në mbrëma mes të Klan Kosovës, jeni me orën e fundit të ditës sotme. Ramush Haradinaj nuk është liruar sot nga Franca, a edhe për një muaj do të qëndroj atje, se çka thot vetaj për këtë vendim dhe cilë është mesajit ti për liderët sërk. Do të ndjekim në kuadër të rubrikës Ball për Ball, intervistën e realizuar nga Strasburgu, nga kolegu Kushtrim Sadiku. Në Kosova Direkt raportohet nga Lagja Matiçan, aty para një ore ka përfunduar operacioni i policisë dhe i FSK-s për ta larguar një granat, por banorët deklarohen se ishin të rrezikuar. Dërsa nga sporti, klubet kosovare të futbolit janë duke i akuzuar institucionet për shkak të mos përmbushjes së kriterit të infrastrukturës, siç e kërkonte UEFA. Disa nga informacionet të tjera janë këto. Tema në orës sonte ja kemi kushtuar dëshirës së shqiptarve për të pasur një djalë për pasardhës. Nga gëzimi kur linë një fëmijë kësaj gjinie në oborën e Çekukës, dëgjohen tupane e surle. Sociologët thonë se gjithçka lidhet me traditën, ndërsa një ulumtim thotë se për këtë çështje edhe abortet janë selektive. Veteranët e UÇK-s kanë hyrë sot në seancën e Kuvendit të Kosovës, ata u kërkuan deputetëve që urgjentisht të votohet ndryshimet e ligjit mbi gjykatën speciale. Dy goma të makinës me të cilën disa deputet po ktheheshin nga një takim zyrtar në Tiranë, kanë shpërthyer deputetët që gjendeshin në makinë dyshojnë në atentat dhe kërkojnë hetim të rastit. Deputetët evropian janë përplasur sot në parlament, shkasisht e deklarata një deputeti polak i cili tha se gratë duhet të kenë paga më të vogla se burrat. Çdo paketimi te Devole Prince Cafe Turke ju mund të gjeni kupone me shumë shpërbline, si dhe premin kryesore Peugeot 208. Princi, shija e vërtet e kafes. Ramush Haradinaj do të qëndroj deri më 6 prill në Francë, kështu vendosi sot gjykata në Kolmar të këtij vendi. E krejt kjo pasi që Serbia pretendon që të sjellë prova të reja. U mbledhën sërish të ndërtesa e gjykatës së Kolmarit. Tek ky institucion i drejtësisë në qytetin perëndimore franceze, këtë shqiptar po e mbështesin ish komandantin e ushtrisë qilimtare të Kosovës, Ramush Haradinajn. E lideri e Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës që e po mbahet i ndaluar me një flet arrest të Serbisë, është optimist se në këtë paraqitje të tretë do të lihet i lirë. Vendimin e drejtë me marr fund këto procedura. Çfarë do të thotë vendimi i drejtë? Me u refuzu kërkesha, me u përmbyll procesin. Si është në këtë mbështetje qytetarëve zotë Haradinaj? Po, përshëndetje të gjithë, mirë si ju qoj. A keni fushu? Përshëndetje. Ndërkohë, optimist janë edhe për krasti që më vete kanë marrë flamurin kuqeze e atë të shtetit të Kosovës, por edhe fotografi nga koha e qeverisjes së Haradinajt. Sot nga gjykata presim një lirim të plot fuqishëm të generalit Ramush Haradinaj. Njeri, ky është njeri i kombit, pa lirimin e Ramush Haradinajt është edhe Kosova në prangë edhe në burg. Është njeri i paqes dhe njeri i luftës. Gjithë populli është mastina. Këtu në Kolmar për të dëgjuar verdiktin e gjykatës për liderin e AK-s, ka ardhur edhe kryetari i Mitrovicës Agim Bahtiri. Po për ta dhënë vendimin gjykatësit nuk ju desh shumë kohë, dhe ajo që tha ishte dëshpruese për liderin e AK-s, që dyherë ishte shpalli pa fahëshëm nga tribunali i Hagës. Ai as nuk u lirua e as nuk u ekstradua. Kjo për shkak se Serbia sipas gjykatës ka prezantuar dëshmi të reja dhe nevojitet ende kohë për shqyrtimin e tyre. Hetuesia ka ndjekur urdhrat e zyrës së prokurorit publik dhe ka kërkuar kohë shtesë për analizimin e dëshmive të reja. Shqyrtimi i rastit sillet para gjykatës më 6 prill. Këtë vendim që ai as kosovarët nuk e pritën, ish komandanti i UÇK-s e cilsoi si pengmarrje. Jam peng politik i atyre që po rrin mas këtij veprimi. Pra, lufta 98-99 është filtru në gjykatën e Hagës. Luftjet e shkandol, jam peng politik, të gjitha ta që në pies këti veprimi do t'ju vi turp. Ministria e Drejtësisë së Serbisë i ka dërguar dy ditë më parë gjykatës së apelit në Francë dokumentacionin shtesë në lidhje me kërkesën për ekstradimin e Haradinajt. Ish komandanti i Dugagjinit u arrestua në aeroportin ndërkombëtar të Bazel-Mulhouse në Francë me 4 janar të këtij viti, me një urdhër arrest ndërkombëtar të lëshuar nga Serbia. Haradinaj do të qëndrojë në Strasburg deri në seancën e radhës. Ministria Serbe e Drejtësisë ka bërë medije sot se tek pak ditë më parë ka dërguar në gjykatën franceze prova shtesë
kundër liderit të Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës Ramush Haradinajt. Bëhet fjalë për mbi 100 faqe me të cilat demonstrohet se Haradinaj në Serbi nuk është i ngarkuar me të njëjtat vepra për të cilat ai u lirua nga Haga më parë. Ministra e Drejtësisë Nela Kuburović në një deklaratë për Tanjugun ka specifikuar se dokumentacioni shtesë përmban dëshmitë e dëshmitarëve dhe raportet e Ministrisë së Brendshme, postet ushtarake dhe proces verbalin e vendit të ngjarjes. Ndërkohë ndaj kësaj që ndodhi në Kolmar, ka reaguar presidenti i Kosovës Hashim Thaçi, ai tha sonte në zonën e debatit këtu në Klan Kosovës se vendimi për të ishte shokues. Ndjekim në vazhdim deklaratën e presidentit Thaçi. Kemi pritë edhe me shqetësim, kemi pritë edhe me befasi dhe kemi qenë të shokuar në një vendim krejt pa nevojshum, krejt i pa pranushum, i pa justifikushum të ke fundit nëse shtetet e ndryshme respektojnë akte akuzat e kohës e Slobodan Miloševićit apo të qeverive të Serbis, atëherë do të ketë problemet të vazhdueshme sepse Serbia nuk do të ndalet kur se ndjekuri disa personalitete shqiptare të Kosovës, sepse kanë rezistu Serbin, e kena fitu atë luft, e kemi qliru vendin, vendin sovran dhe Serbia nuk haron përpiqet e hakmerit. Dërsa befasia dhe me madhë është kur Franca më të vërtet e kam beshtet Kosovën, ka morë pjesë në bombardime, ka morë pjesë aktivisht në administratën ndërkombëtare, edhe të OKB-s, edhe të bashkimit evropian, edhe të EULEX-it, e ka njohë Republikën e Kosovës për vendeve të para, ndërsa sot ndodhë një paradoks kreti pa nevojshëm, kështu që naturisht shteti Kosovës dhe qytetarët e Kosovës e kam pritur edhe me shqetësim, edhe të befasuar dhe vlerësojmë plotësisht të papranueshëm këtë vendim të organeve të drejtësisë franceze. Zoti Haradinaj e ka vendin familjen e tij, ka vendin e politikën kosovare, e ka vendin e institucionet e Kosovës dhe asnjë shpifje e Serbisë nuk do të mund të ngandjej mbi të drejtën e luftës që kemi zhvilluar në Kosovë në këtë rast edhe në rastin Haradinaj. Ndërkohë, kryetari i kuvendit Kadri Veseli e lideri subjektit më të madh opozitar i vetëvendosjes Visar Ymiri reaguan nëpërmjet postimeve të tyre në Facebook. Veseli kërkoi që të ndalen fletarestet e lëshuara nga Serbia për luftëtarët e Kosovës. Ndërkaq Ymiri ka kërkuar që akt akuzat e Serbisë të mos pranohen nga askush që e ka njohur Kosovën si republikë. E kryeministri i vendit Isa Mustafa edhe përmes një komunikate, por edhe me fjalim në seancën e sotme të kuvendit, e kritikoi gjykatën franceze për vendimin e marrë në raport me Haradinajn. Megjithatë, deputetët e partisë së tij dhe të Partisë Demokratike të Kosovës nuk e përfillën një ftesë të AK-s për të ndërprerë seancën. Këta e morën shumë kohë pasi që opozita e la sallën. I pari deputetëve të Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Palleka, i duket se të ajnëtë nuk e kishte ditën më të mirë. Kështu i mërzitur, pas konsultimeve me drejtuesin e seancës së kuvendit dhe me bashkëpartia këtë, ati i ra pesha që të flasët e japë qëndrimin bilojimin që erdhi nga Kolmari. Në qytetin francez, kryetari të AK-s e ish kryeministrit të Kosovës Ramush Haradinajt i është shqiptua mas andaleses edhe për një muaj. Si duket disa vende ende nuk janë ngopur nga lojrat e ndyta që Serbia po ja bën Kosovës. Leka i ndalimin e Haradinajt me fletarast të Serbis e lidhe me procesin kryesor politik në parlament, kalimin apo jo të ujdis për kufirin mes Kosovës dhe Malit të Zi. Nëse doni të ambani peng, bjene demarkacionin dhe votojeni, por jo që të bëni lojnat pista dhe të ambani peng Ramushin në Francë. Pas këti deklarimi, krejt partit opozitare lëshuan punimet e seancës. Eli Gjvanësit nga koalicioni qeverisës vazhduan punën për deri sa kryeministri Isa Mustafa edhe zyrtarisht qëndrimin e qeverisë për rastin e Haradinajt pas vendimit të sajntës. E presim nga institucionet e Francës që të mundësojnë që Isa më shpejt të kthehet në Kosovë, ndërka që për gjykatave tilla duhet përgjigjen ata që kanë bërë krimin në Kosovë. Kurse ministri punëve të jashtme thotë se bashkë me dikasteret e drejtësisë dhe policisë, po shohin mundësinë si të bashkëveprojnë karshi situatës së krijuar me ish-komandantin e UÇK-s. Ky vendim është edhe zgjënjës edhe papranueshëm për ne si shtet dhe për qeverinë e Kosovës.
Pas nga ekzekutivi edhe shumë deputet e deputete shprehen llefin e tyre për lajmin që erdhi nga Franca. Është i pakuptimt edhe çdo negocim me shtetin e Serbisë përderisa nuk tërhiqen fletarrestet ndaj të gjithë qytetarëve të Kosovës që janë bërë gjatë kohës së Miloševićit. Ndonse nuk e ndërprejnë seancën kur e kërkoi leka jo, kës pikrisht me të njëjtën arsyetim, pra për rastin Haradinaj, partitë pushtetare këtë bën shumë vonë. Kjo tek atëherë kur nga pjesa e mysafirëve nisën të shfaqen pagnacitë e veteranëve të UÇK-s. Ndërkohë protest ka ftuar edhe Alianca për Ardhmërinë e Kosovës, subjekti që drejtohet nga Ramush Haradina, i ka ftuar qytetarët që t'i bashkangjiten në mesditën e së shtunës në sheshin Skënderbeu. E derisa kësaj proteste do t'i përgjigjen edhe dy subjekte opozitare, AK-ja pashtu vendosi që t'i bojkotoj punimet e kuvendit deri më 6 prill, kur pritet të merret vendimi i ri për Haradinajn. E në Francë, atje ku morë vendimi për Ramush Haradinajn, që nga dita e djeshme, po qëndron kolegu Kushtrim Sadiku, me cilin do të lidhemi tani drejt për së drejti për të nasjell reagimet e fundit rreth situatës tashmë të quaj kushtimisht tre të krijuar për rastin Haradinaj. Kushtrim, mirëmbrëma dhe po e kalu linjën tek te tani. Nejle, mirëmbrëma për gjithë shikuesit e klan Kosovës, për flas drejt për drejt nga Strasburi, që është afërsi të qytetit të Kolmarit, aty ku sot është marrë një vendim i ri i gjykatës franceze, një vendim i ri që shtyhen në fakt një status quo për ish komandantin e ushtrisë lirimtare të Kosovës për zonën e Dugazhilit, zotin Ramush Haradinaj, në fakt që e vërtetoi se më 6 prill do merret një vendim i ri, pra për shumë kënd, një lajm i befasishëm, një lajm jo i pritur mirë për gjithë ata qytetarë që kishin ardhur nga diaspora, por edhe nga Kosova, për të mbështetur dhe për të përkrahur zotin Ramush Haradinaj në ditën kur ata pritën që zoti Haradinaj të lirohet. Një vendim i tillë nuk u mor nga gjyqësia franceze, duke e ditur që shpjegimi zyrtar i tyre ka qenë që do të merren parasysh dokumentet shtesë të dërguara nga autoritetet e Serbisë për një akt akuzë të mundshme të ngritur edhe për një kërkesë zyrtare të Serbisë të dërguar në adresë të Interpolit për të ndaluar zotin Haradinaj si ish komandant i ushtrisë lirimtare të Kosovës, pra në ndyshimin për krime lufte. Situata gjatë orëve të mbrëmjes ka qenë e njëjtë nga ajo që çfarë ka ndodhur në mesditë, duke e ditur që një pjesë e madhe e qytetarëve që ishin mobilizuar për të festuar në fakt në Strasburg, në Kolmar dhe në zona tjera këtu që pozicionohen ndërmjet Francës, Gjermanisë dhe Zvicrës për të festuar pra lirimin e zotit Haradinaj. Me zotin Haradinaj sot kemi zhvilluar një intervistë ekskluzive ku ai ka shpalosur natyrisht gjithë ato qëndrime dhe gjithë problemin që ai e sheh në raport me drejtësinë ndërkombëtare, kur thotë se është duke u mbajtur peng. Zoti Haradinaj sot gjatë ditës ka qenë i qetë, i matur në deklarimet e tyre, sidomos në raportimin ose në komunikimin që ka patur me qytetarët shqiptarë që kishin ardhur nga Shqipëria, nga Kosova, nga Maqedonia për të atakuar atë. Edhe ai është shfaqur i bindur se drejtësia do të del në sipërfaqe dhe se ai është fitimtari kur flitet për drejtësinë. Zotin Haradinaj gjatë orëve të mbrëmjes ka ardhur për vizitë, në fakt edhe bashortja e tij, zonja Anita Haradinaj, gjatë orëve të mbrëmjes, dhe kjo është lajmi i fundit nëse mund të quhej një gjë të tillë. Është zoti Haradinaj pret që më 6 prill gjithçka të qartësohet dhe në fakt ai të kthehet tek aktiviteti i tij, qoftë familjar, qoftë publik, edhe qoftë politik, duke ditur se ai është i angazhuar për një gjë të tillë. Dhe kjo është situata e fundit që vjen nga Strasburg, një mori reagimesh na ile gjithandej, po besoj ju e keni raportuar gjatë gjithë kohës, qoftë në edicionet e rregullta të emisionit në Klan Kosova, qoftë në portalin klankosova.tv, është pritur lirimi i zotit Haradinaj, për një gjë e tillë nuk ka ndodhur, pra do të pritet deri në një vendim tjetër që do të konfirmohet më 6 prill. Dhe të rikujtoj gjithë shikuesit e Klan Kosovës se më 6 prill nuk mund
të jetë vendimi përfundimtar për zotin Haradinaj, për arsye se proceduralisht sipas gjykatës franceze, aty do jepet vetëm një informacion fillestar në rast lirimi një gjë e tillë do të ndodhte 2 ose 3 ditë më vonë varësisht nga situata e krijuar nga gjyqësia franceze, pra procedurat siç bëjnë të ditë. Kjo është situata e fundit të gjatë ditës, kam tentuar t'ju sjell me figurë natyrisht edhe gjitha detajet, por edhe deklarimet çfarë ka ndodhur gjatë procesit para nisjes së punimeve në gjykatore e më pastaj edhe reagimet më pas. Rikujtoj se sot zotin Haradinaj e kam mbështetur zotin Agim Bahtiri, kryetari i komunës së Mitrovicës së Jugut, i cili ka qëndruar në gjykatore, po ashtu kanë qenë edhe përfaqësuesit e Aleancës për Armërinë e Kosovës, natyrisht mbështetësit dhe përkrahësit të subjekteve të ndryshme politike, veteranë të Ushtrisë Lindore të Kosovës dhe përfaqësues të mërgatës cilët janë shfaqur të bindur se dojnë mbështesin zotin Haradinaj edhe në rastin tjetër kur ata presin nga gjyqësia, nga autoritetet franceze të drejtësisë të ndërmarrin një vendim drejt. Një vendimi drejt është lirimi i zotit Haradinaj. Po, kushtërim, të faleminderit shumë për gjitha këto informacione që solle dhe në fakt këto intervistën ekskluzive të cilën t'je përmendë gjatë raportimit. Shikuesit e Klan Kosovës do të mund të ndjekin vetëm pas pak gjatë këti edicionit orës së fundit, por tani është koha që të shohim temën e orës për para se të ndjekim intervistën ekskluzive të kushtërim Sadikut me Ramush Haradinajn nga Kolmari. Dhe në temën e orës sonte, do të flasim për dëshirën e shqiptarve për ta pasur një fëmijë të gjinisë mashkullore si pasardhës, si trashëgimtar. Nga gëzimi kur lind një fëmijë kësaj gjinie, në oborin e ÇKUK-s, jo rallë ndodhë që të dëgjohen daullet, të bien daullet, surlet e tupanët. Sociologët thonë se gjithçka lidhet me traditën, dërsa një hulumtim thotë se pikrisht për shkak të këtij mentaliteti, në Kosovë ka aborte selektive. Motra e madhe quhet Jona, motra e dytë Valbun, motra e tretë Fitora, motra e katërt Ardit, motra e pestë Liri, unë jam, mas me është motra Fillorit, është Zona dhe në fund është vllavi Fatlumi. Po i përmend një nga një emrat e 7 motrave dhe vëllait të vetëm. Kështu, familjes Ibrahimi nga Komorani pas 8 vajzave u lindi djali, e nga gëzimi që patën e quajtën Fatlum. Baba i Fatlumit Rama thot se tani nuk ka asnjë merak. Jo që të shka po 5-6 ditë që ulej, se jo që dash, po 5-6 ditë që ulej, tash sot ka unë zërët e njëme në këti kërkush. Shëset me dek mu më ashe njëtë për kusha. Babai nën të fëmijëve thot se për lindjen e djalit patën festë të madhe e shumë urime nga miqët. Tomi e gëzu, valo jo veçone, po ke që ka rrëdhin, përson, qëte që ka njën, është e një unë i përson, gëzu, së këmë e kojë vetë, që jo e jam. Pa dyshim, ardhja në jetë e vëllaut i gëzoj shumë edhe motrat. Kretin a gëzu shumë, u ka një lajmë shumë i mirë, për kret njëve, u ka një s'po di që me thonë, një ndjeni, shumë e mirë, kërë në gëzu që kërë këna morë vesh që këna me posë një vla. Në fakt, jo vetëm në familjen Ibrahimit, festojnë e gëzohen më shumë kër u lind djalë. Këtë shumë shqiptare shfaqin në format të ndryshme. Para disa vjetëve në oborin e klinikës obstetrike ginekologjike, një familje kosovare ka festuar me tupan për lindjen e djalit. Edhe në vendin ku kryen pjesa dërmuese e lindjeve në ginekologji e pranojnë se gëzimi është shumë më i madh kur një familje si lind djalë. Por nuk mbaj mend të ketë pasur fest me surle e tupana për ndonjë vajzë. Në rastet veçanta ku ka qenë një numër i madh i vajzave dhe ju ka lind djalë, kanë ditë me ardhë dhe me festu para klinikës me daule, me tupane të ndryshme, me kange, me vale, me bëjnë qizime të ndryshme dhe ne kemi shiquat asë një ceremoni tjeshtë që ka dashtë familje me bëjë jashta institucionit, jashta dyrve të klinikës. Për ndryshe nuk hezitohet, gëzimi është shumë evident kur lindin mashkujt ma tepër. Kur lindin djem, vinë ka njerë me tupana, si është një procedur shumë e gjatë që s'ka linë nana, vinë me të pona, bojnë zhurën para klinikës, neve na pengojnë, se për neve veç me kanë të mi shnosh, edhe nana me kalu mirë në lindje, na që ato jemë shumë të knaqën.
E si pas sociologëve, arsyeja pse kosovarët i dëshirojnë më shumë djemët ka të bëjë me traditën. Në rrethonat socio-historike që kemi kaluar si shoqëni, domethënë në kohën e okupimit, tek familja shqiptare, domethënë ka qenë një farë lloj tradite që fëmijët djem që kanë lindë janë po me një farë lloj diskriminimi pozitiv ashtu ta quaj për arsye që kam vërtetuar ajo ideja që djali është kujdestarën shtëpinë, kom pastaj ai në momentin që fillon me rrit dhe fillon me është trashëgimtar i familjes, pastaj aspekti ekonomik që ai mundet me sjell të ardhurën në shtëpi dhe gjithçka tjetër është lidhur me këtë mentalitetin që djali është ai më i rëndësishëm. Por sipas mecinit nuk duhet të bëhen dallime pasi më vonë mund të ketë edhe pasoja. Nëse në momentin që vajzat nuk e gëzojnë këtë përkraje atë sa duhet nga familja ose nga rrethi, atëherë ajo ndjenja e inferioritetit fillon me ndiku edhe mos me në të ardhmen mundet me rezultu që me pengun sukseset e ardhshme. Aq thellë është ngulitur në kokë ideja për të pasur një djalë për trashëgimtar, saqë një hulumtim i bërë në vitin 2016 flet për abortet selektive. Prandaj, si pas këti hulumtimi, në Kosovë lindin më shumë djem se vajza. Në fakt, edhe si pas të dhënave në klinikën e ginekologjisë, gjatë vitit 2016 kanë lindur 10.190 foshnje, ku 5.274 meshkuj e 4.916 femra. Me gjithat, jo të gjithë duan djem me gjdo kusht. Si qika, si djali është njëjta. Smija është taj, njëjta është, vlada është taj, vlada kë. Po njëjtë. Si vajzë, si djallë. Për më tepër, si pas një politikani, baba e një vajzë të vogël, jam pikërisht vajzat e që po përfacojnë vendin në arenën ndërkombëtare, shumë më mirë se sa mund të bëjnë djemët. Si baba e një vajzë që nesër mund t'i them, shiko që a mund është mu bote, edhe ku mund është me përfacu vendin tënë, edhe në gjithë ne duemi mu mburë me atë se edhe me promovu këtë ide që gratë na, në fakt, jo vetëm që me retorik, po i promovojmë mirë, po gratë na vërtet, po e avancojnë kauzën tonë në gjitha sferat. E pas këtyre, mbas një ditë mund të bëhen më shumë këngë me të cilat mund të festohej lindja e vajzave. Ndaj një biznesmeni dhe bashkëpunëtorëve të tij në gjykatën themelore të Mitrovicës nisi një gjykim. Të dyshuarit po akuzohen se dëmtuan shtetin 1.6 milion euro duke i ushmangur taksave. Fajësia nuk u pranua, madje dikush kërkoi që mediat të mos filmojnë gjatë këtij gjykimi. Një proces gjyqësor për vepra të rënda penale ka nisur në gjykatën themelore të Mitrovicës. Këtu biznesmeni i njohur i derivatave të naftës nga ky region Mentor Beqiri bashkë me vëllezërit e tij Arianitin e Albertin po akuzohen për krim të organizuar, shpërlarje parash e shmangje nga tatimi. Të tre akuzohen se në vitet 2011-2012 në ndërmarrjen e tyre Oil Kosova kanë dëmtuar buxhetin e Kosovës në vlerë prej 1.6 milion euro duke deklaruar të dhëna të pasakta në administratën tatimore e më pas parati kanë pastruar në mënyra të ndryshme. Krejt këtë pun dyshohet se kanë kryer me ndimin e kontabilistit të ndërmarrjes së tyre Vesat Imeri që tani po akuzohet për dhënje të ndimes në shmangje nga tatimi, por avokati i Mentor Beqirit Mahmut Halimi, duke u thirrur siç thanë reputacionin jashtëzakonisht të mirë të klientit të tij në botën e biznesit, jo vetëm në Kosovë, por edhe në Evropë, kërkojnë nga gjykata që në seancë gazetarët të mos lejohen të filmojnë. Madje pati edhe një paralajmërim për mediat. Secili medium i cili do të bëjë publikimin e dukjes së klientit, fotografisë së klientit, do të jetë ballafaquar me padi adekuate në gjykatë. Këtë kërkesë aprovoi kryetaria e trupit gjykues Ivan Kanikshiç. Me që të gjithë avokatët janë të njëzëshëm në kërkesën e tyre, do të miratoj kërkesën e mbrojtjes dhe do të kufizoj incizimin në këtë seancë. Brenda në gjykatore të gjithë të akuzuarit janë deklaruar të pafajshëm, bile akuzuari kryesor Mentor Beqiri ka thënë se për këtë rast nuk ka as dyshim të bazuar, e avokati i tij po shprehet i bindur se do të triumfojë në këtë rast. E gjithë e vërteta do të zhveshet dhe do të del e pasër si loti se në veprimtarinë e zotit Mentor Beqiri dhe në sjelljet e vëllezërve të tij nuk ka asnjë element vetëm inkriminues të veprave penale për të cilat po pretendon prokuroria. E një avokat tjetër qysh tash po thotë se kjo akt akuzë duhet të hudhet poshtë.
konteksti procedurali akt akuzës përbën shkelje të rënda në drejtim të nenit 159 të kodit të procedurës penale të Republikës e Kosovës, sepse ka te kalua fati i hetimeve i parashikuar prej 2 viteve. Ndërkohë mbrojtësit e akuzuarve kanë afat 30 ditë për të paraqitur kundërshtimet dhe kërkesat për hudhje të akt akuzës. E sot në lagjen Matiçan është gjetur një mjet shpërthyes rreth orës 17, njësitet policore kanë dalë në vendin e ngjarjes. Por a janë larguar tani pasi që qytetarët derivon kanë njoftuar se policia ishte e pranishme në lokacionin ku është dyshuar për një mjet tillë. E mësojmë përmes kolegut ton Agan Hajdar Hoxha, i cili gjendet pikërisht tek vendi për cilin po flasim. Agan, mirëmbrëma dhe na thuaj lutem informacionet e fundit. Mi mbrama për ty Naile dhe për gjithë shikuesit e Klan Kosovës nga këtë transmetimi drejt për drejt nga lagja Matiçan këtu në periferi të Prishtinës. Po pra si që përmendët edhe ju, këtu ka pasur deri me tani njësitet mdoja policore ka qenë edhe forenizika, ndërsa kanë qenë edhe FSK-ja cila është ardhur, ka ardhur dhe ka larguar mjetin i cili është dyshuar si mjet shpërthyes, po në fakt edhe është konfirmuar nga policia si mjet i tillë, ndërsa deri në orën mjeti është zbuluar rreth orës 17, ndërsa deri në orën 21 policia ka qëndruar këtu për shkak që e kanë mobilizuar vendin, e kanë kontrolluar mirë vendin se mos ka mjete të tjera shpërthyese. Mirë po, për të diskutuar më gjërësisht për këtë çështje unë kam banorin nga i cili është gjetur vetë ky mjet shpërthyes para shtëpisë së tij ku ne ndodhemi tash aktualisht. Pra pikërisht në këtë vend ku ne ndodhemi është gjetur mjeti shpërthyes që tashmë është larguar. Për të diskutuar se a ka dyshime ndikënd apo cilat janë arsyet e mjetit dhe a ka pasur rrezik nga ky mjet, unë këtu pranë meje kam Sherif Vrajollin. Zoti Vrajolli, mirënjohje. Mirënjohje shëndet. Zoti Vrajolli, apo na tregon çka ka ndodhur sot këtu dhe si kanë si e keni gjetë këtë mjet shpërthyes? Dikun rreth orës 18 kam dalë për shtëpisë, një qytetar më ka njoftuar se këtu gjendet një mjet shpërthyes. Ai qytetari ka lajmëruar policinë, policia ka ardhur shumë shpejt, ka bllokuar dy anë të rrugës. Jena njoftuar se është një bombë dore, kështu që jem shqetësuar me lagja. Nuk kem pas kur kësi rasti. Çfarë bombe dorës ka qenë, me qenë se na po e shojmë që këto vendi është i punuar dhe dikush ka punuar këto token, do më thonë është mjet i frest apo është që kanë mbetur nga pas lufta? Jo, dyshoj se kjo është mjet i frest, për shkak se këtu kena kalu shumë herë, i është autobusi që ka lënë, është kombi i thmive, është rrezik mjaft, mi po për fat që nuk ka shkue deri në fund se ka mujt me hasë në ta dhe me pas pasoja. Sa jeni një të rezikun jo me qenë se jeni shumë afer këto më shtëpi? Po, tasht jem të rezikun më afer, pak që qëcim edhe i njipit në mesal, kështu që po thom që jena shqecum, po tasht kam vetë organet të mirë me ato sene, edhe na dhe si basi lokale dhe si qytetar, dy të herë kemi pas kërkesa që të ketë një ministracion policistu në Matiçan, përshkak se është rritë numri populatës, kemë vozës pandërgjeshëm, kemë holigaj që vinë edhe pe qytetit në të pjesë, kështu që kisha po apel që spaku një ministracion tjepët dhe vendosë të Matiçan. Sa ka qenë rëziku potencial, me qenë se ju nuk, ndoshta nuk jeni person kompetent, mi po jeni banori kësaj zone dhe dini sa shumë frekuentohet kjo zonë, sa ka qenë rëzik që shpërthej kjo edhe sa kish mujt me pas numër të viktima këtu? Po, sa kish mujt me pas numër të viktima, nuk mujt thamë, mirë po këtu kalon autobusi, kalon kombi busi thmive, thmija që utojnë edhe kom në shkollë, po për fat ai qytetari ka hasën ta dhe ka njëftu organet ma shpet, ka nërë dhe kështu që i falendrojmë edhe ata dhe juve që keni ardhë. Ju si banor, tregon apo dëshonin dikënd, a keni probleme me dikënd që ka e vendos një mjetë shpërthyës para shpisë të ndë? Jo, absolut, one e kom lindë këto, me asken nuk kam kur gjatë keqe, edhe nuk kam ujt tjetë edhe te shpia tjetër, ose te tjetra, nuk dëshojnë asken, na i qëtojnë poplë i pashpirët, kam ujt
ta len këtu dhe ti rrezikon edhe fëmijën e banorët, kështu që nuk dyshojnë asgjë. Cili ka qenë mobilizimi i forcave speciale, domethënë policisë dhe FSK-s, sa ju desht kohë që ta largojnë këto dhe domethënë cili ka qenë mendimi ju, a kanë dhënë ajo mendim ata apo diçka tjetër, më informu se çfarë ka qenë kjo apo diçka? Nuk kanë dhënë mendim, mirë po është për lavdi edhe i falenderoj, policia kanë qenë shumë të shpejtë, kanë ardhur në kohën e duhur, kanë pritë furnizikën edhe FSK-n, kanë ardhur këta të FSK-s, mrena 5 minuta e kanë marrë edhe na tha mu së shqetësoni një granat dore, kështu që kjo ishte gjithaja. Zotër Vrajolli, faleminderit shumë për këtë linjë. Faleminderit edhe për ju e që këni ardhur. Naile, ka që kishim nga Matishani, ne po e përshëndesim nga kjo linjë direkte. Mirë, Agan, faleminderit ty dhe mësafirit tëndë. Ndërkaq, përveç këti zhvillimi për cilin sa po raportoj Agani, gjatë ditës ka pasur edhe shumë gjarit të tjera. Disa nga zhvillimet kryesore të ditës, ndjekim në vazhdim në një blok lajmesh. Deri sa po mbaj seanca rregull te kuvendi të Kosovës, aty janë shfaqur përfaqësuesit e shoqatave të luftës e UÇK-s. Ata bashkë me familjarët e të vrarëve në Kosovë u kanë dërguar një shkres deputetve e krerve të shtetit, ku kërkohen ndryshime në ligjin për gjykatën speciale. Por kur kërkesat e tyre u shpërfillën nga të zgjedhurit e popullit, ata u nervozuan dhe akuzuan deputetët se nuk po guxojnë të rihapin çështjet e gjykatës speciale. I ftuar nga diplomatët e njohur italian Franco Frattini dhe Riccardo Sesa, kryetari i kuvendit të Kosovës Kadri Veseli ka mbajtur një ligjerat para diplomatëve të rinj të akredituar në Rom. Gjatë ligjeratës, Veseli tha se krijimi i shtetit të Kosovës ka sjell stabilitet në rajonin e Ballkanit dhe më gjerë. Pas ligjeratës, kryeparlamentari Veseli ka bashkëbiseduar me diplomatët italian, të cilët dhanë mbështetje për integrimin e Kosovës në Bashkimin Evropian, si dhe në fuqizimin e diplomacisë kosovare. Kryeministri Serb Aleksandar Vučić ka thënë se gjatë fushatës presidenciale do ta vizitoj Kosovën dhe se pret shumë mbështetje nga serbët e Kosovës. Ai ka deklaruar se fushata nuk ka kuptim nëse nuk vizitohet Kosova. Ai po pret mbështetje të madhe pasi erën e fundit ka marrë shumë mbështetje nga serbët e këtushëm. Fushata për zgjedhjet presidenciale të shpallura me 2 prill do të zgjas një muaj, ndërsa Vučić herën e fundit në Kosovë ka qenë në prill të vitit të kaluar. Kryeministri serb nuk ka treguar se kur do ta vizitoj Kosovën gjatë fushatës prezidenciale dhe nëse do të mbajnë ndonjë tubim zgjedhor. Prokuroria themelore në Prizren, Departamenti Krimeve të Rënda, kanë ngritur akt akuzë kundër 20 zyrtarëve policor për shkak të dyshimit se kanë kryer veprën penale, marrje e rushfetit. Sipas akt akuzës së pandehurit në cilësi të personave zyrtar duke vepruar në kuadër të autorizimeve zyrtare, në mënyrë të drejtpërdrejtë kanë kërkuar dhe pranuar dhurata për vete, në mënyrë që të mos veprojnë në pajtim me detyrën e tyre zyrtare. Të pandehurit janë zyrtar policor në njësinë e kontrollit të autostradave, pjesë e patrullës policore në kontrollimin e trafikut në autostradën Ibrahim Rugova. Komisioni për legjislacion ka aprovuar raportin me amandamente për plotësimin dhe ndryshimin e ligjit për Bankën Qendrore të Kosovës, duke e proceduar në seancën e kuvendit për ditën e sotme. Komisioni po ashtu ka aprovuar edhe amandamentet në projekt ligjin për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit për ekzekutimin e sankcioneve penale, mirë po pa propozimin e deputetit Nait Hasani, i cili ka kërkuar që pas paragrafit 2 të shtohet edhe një paragraf tjetër në të cilin thuhet që 24 orë të kaluara në ekzekutim të dënimit me burg është e barazë vjashme me një ditë e gjysmë apo gjithsesh 36 orë të kaluara në liri. Po bëhen një muaj që kurqerdhja yllkat në Prishtinë ka dy drejtoresha. Sheribane Qitaku po vazhdon të qëndroj në zyrë dhe nuk po ja dorëzon detyrën pas arsës së saj Rifadi Esopi, me arsyetimin se nuk ka ende ndonjë vendim zyrtar për këtë. Krejt kjo si pasojë vendimeve të ndryshme nga Drejtoria Komunale Arsimit dhe Ministrisë së Arsimit. E për këtë dhe për disa shkelje të tjera ligjore komunës së Prishtinës, respektivisht Drejtorisë Komunale për Arsim, ju bën një padit civile nga ana e drejtoreshës Qitaku. Avokatja e kësaj të fundit thot se ka mjaft fakte që kërkesa për padita aprovohet.
Do flasim tani për disa shtylla që Komuna e Prishtinës i vendosi para rektoratit të universitetit. Drejtuesit e këtij institucioni po kërkojnë largimin e tyre pasi që e vështirësuan qarkullimin në hyrje-daljet e universitetit. Nuk ka shumë kohë që u vendosen. E qëllimi i këtyre shtyllave është krijimi i lehtësirave për lëvizje të këmësorve. Mirë po vendosja tyre para rektoratit të Universitetit të Prishtinës nuk u prit mirë nga zyrtarët e këtij institucioni. Me këtë faktikisht mbyllet hyrja kryesore e Universitetit të Prishtinës. Me këtë cenohet autoriteti, prestigji dhe në mënyrë digniteti i rektoratit të Universitetit të Prishtinës. Bile si pas Alihut, kjo hyrje nuk ka qenë aq e frekuentuar sa për të penguar këmësorët. Dërsa zyrtar nga Komuna e Prishtinës bën me dije se kjo pjesë është pronë publike dhe është shfrytzuar me marrëveshje pa pagesë nga rektorati për kohë të caktuar. Madje zëdhënësja e Komunës Miranda Mullafazliu tha se rektorati është njoftuar paraprakisht për vendosjen e shtyllave. Por kjo mohuan nga kryetari i Këshillit Drejtues të Universitetit. Kur fa informate paraprake s'kemi pas. Do të marrim gjitha masat ligjore për lirimin e hyrjes kryesore. Në rektorat po kërkojnë të gjendet shpejt një zgjidhje për hyrjen që u përdor që nga themelimi i universitetit e të mos frytëzohen rrugët alternative. Është kohë tani për parashikimin e motit. Antigona, mirë se erdhe në studio. Mirë se gjeta. Atëherë mi mbrëma ty, Naila, mi mbrëma gjithë shikuesve të orës së fundit. Atëherë edhe nesër do të ketë mot të kthjellë dhe me diell, por do të jetë më ngrohtë se sa dita e sotme. Temperaturat në mëngjes do të shënojnë nga 0 gradë në kryeshtet, 0 gradë po ashtu në Mitrovicë, Ferizaj, Gjilan dhe Pej, ndërka që nga pjesa e dytë e ditës, temperaturat do të ngriten, të cilat do të shënojnë nga 13 gradë në Pej, 12 gradë do të jetë maksimale në qytetin e Prizrenit, e do vazhdoj deri në 16 gradë në Gjakovë. E shohim Shqipërinë për ditën e nesërme dhe parashikimet tregojnë që do të ketë më të pashtu të kthjellët dhe me rrezet e diellit gjatë gjithë ditës. Temperaturat në mëngjes do të shënojnë nga minus 1 gradë në Korçë dhe do vazhdojë deri në 0 gradë në Peshkopi, ndërkaq nga pjesa e dytë e ditës, temperaturat maksimale do të ngriten, ku do të shënojnë nga 16 gradë në Tiranë, 17 gradë do të jetë maksimale në Vlorë, kurse Fieri dhe Saranda do jenë të dy vendet më të ngrohta sa i përket Shqipërisë për ditën e nesërme deri në 18 gradë Celsius. Mirë, Antigona, të faleminderit, do të takojmë edhe një herë në fund të edicionit për të parë parashikimin e motit. Tani është koha për pak reklama dhe kthehemi me informacionet tjera. Me hapje në çdo paketimi të Devole Prince kafe turke, ju mund të gjeni kupone me shumë shpërbline, si dhe premin kryesore Peugeot 208. Princi, shija e vërtet e kafesë. Vite që e mballafaquar me problemin e akneve, skuqjeve, rrudhave dhe njollave në lëkurën time. Në qendrën dermatologjike Estetika, së pari shërova aknet, regjenerova lëkurën përmes pilingut kemikal, pastaj menjanova njollat dhe ngushtova poret. Largova kapilarët tërsisht me elektrokauter. Përmes mezoterapis, fillimisht reduktova rrudhat dhe ktheva shkëlqimin e lëkurës. Parandalova rënjën e flokëve dhe rrita densitetin e tyre. Qendra dermatologjike Estetika, bukuri e shëndetshme. Charlie me zbritje finale. Tani gjithçka nga koleksioni dimror me zbritje. Ditët me fat për të gjithë ju në butikun Charlie e gjeni koleksionin dimror tani me zbritje deri në 70%. Kombinime pafund për femra dhe meshkuj, veshje elegante dhe casual që do t'ju bëjnë të ndiheni gjithmonë në trend. Krijoni dukjen tuaj perfekte dhe përfitoni nga zbritja finale në butikun Charlie në Grand Store. Një kafe, ju lutem? Patjetër. Rico, zgjidhje inteligjente.
erë 1+1 në Komodita Home. Set pjata 17 pjesë që feston, ble një set mërë setin tjetër gratis. Bambu dë ras për prerje, ble një mërë një gratis. Komodita Home. Në Ball për Ball, sonte do të transmetojmë intervistën e kolegut Kushtrim Sadiku të realizuar në Strasburg të Francës, e ku e ka intervistuar liderin e AK-s, Ramush Haradinajt, pas vendimit të gjykatës Kolmarit. Ndjekim vazhdim intervistën që na vjen direkt nga Franca. Zonja Zotribi vlas nga Strasburi i Francës, sot pas një vendimi të gjykatës në Kolmar. Një vendim që ka arru si befasi për shumë kënd, fakt që nuk ka liruar Ramush Haradinaj, për ka caktuar vetëm një datë tjetër, edhe ajo është një muaj më vonë për të marrë një vendim përfundimtar, në base se çfarë do të ndodhë me fatin ish kryeministit të Kosovës dhe ish komandantit të ushtrisë lindare të Kosovës për zonën e Dugazhinit, duke e ditur që Serbia ka nisur një kërkesë në Interpol në vitin 2004 për krime lufte dhe ajo është riaktivizuar sërish. Unë jam bashkë këtu me zotin Ramush Haradinaj për të zhvilluar një intervistë në Infomagazin sot. Zotin Haradinaj, gjykata në Kolmar vendosit shtyje edhe për më shumë se 30 ditë, përgati një muaj një vendim tjetër për juve. Një gjë papritur sot, duke ditur që para seancës ishit optimist. Jemi të habitur me vendimin për shtyrje të vendimit. Çdo gjë ka qenë tavolinë për me marrë vendimi, edhe ashtu është hub shumë kohë, janë hub 60 ditë për një lanë që kja është ka pash nevoj, ka qko. Kuptohet që me kërku prej Serbie informata të reja edhe me marrë ka shumë kohë është lojë politike. Dhe Haradinaj, lojë politike e quani lojë politike përshuat nga shumë kush, për nga kush, fa kush për e orkestron këtë lojë politike? Ka në Beograd kjo lojë politike edhe kush do që e mbështeto e përkra ose në një mënyrë e toleron këtë lojë politike është gabim që me shumë mund është ndërtu e ja që është ndërtu e në Kosovë, në Balkan. Ka pas një investim ma për drejqin ndërkomtare, e cila e ka konfirmu pa fajqin time. Kjo është tani ndërhyre në gjitha ato t'i quj pun të krymë ose të arritura, edhe është pas të lojë politike. Nisa dhe Franca po instrumentalizohet një lojë tillë politike, duke e ditur që gjithçka po ndodh këtu në afërsitë Strasburit, në Kolmar, dhe Haradinaj. Po, une kam një agent timen, i shërbej venit tim, poplit tim, bindjeve që ne kemi, do të mbetëm besnik i kësaj agende, i kësaj pune, pa marë parasysh, si do t'i qasët dikush rajonit, mirë po, kjo është një ndërhyrje direkt në proceset e mbrendshme në Kosovë, në zhvillimet tonat mbrendshme politike, shumë ndishme, se kemi shumë probleme në vend, edhe është një padrejt që pëmbohet mu, po edhe Kosovës, e shqiptarëve. Si konsideroni në fakt paralajmërimet që vinë nga Beogradi, për arsye se ju zotë Haradinaj nuk keni qenë temë vetëm Kosovë, keni qenë temë edhe e liderve politik në Beograd, sidomos duke ditur që tani më ka një fushat para zgjedhore për zgjedhje presidenciale, emri juaj është përmendur shumë, madje shpesh herë është sulmuar. Po, i mbaj mend këta që janë sot shefa në Beograd, vishin mi pa shefat e vetë në Hagë, e këta kanë qenë vartës të atyre që Haga i ka denu, edhe njerës që kanë qenë të akskuzum me krimet rana, ka shumë për tyre të denu. Këta vetë nuk kanë kalu në për në i gjukatë, për dalim për tyre unë kam kalu në për gjukatën ndërkëmtare, kam marë pa fajsin, e këta shënë të interesum, asë për viktimat, asë për ligjë, asë për ndoni e të mirë në Kosovë, kuptohet që po dëshirojnë me i vazhdu e ato praktikat dikoshme me ndërhyjnë Kosovë. Unë e kam deklarua dhe vërtet besojnë atë që them, që përgjigjen që a kemi dhonë 98, 99, e do të marrin gjithë. Edhe prej me, edhe prej shqiptarve, nëse ishti ndurë në Kosovë. Ata smujnë mua me ishti ndurë në Kosovë, ka përfundu 99, edhe me këto që po i bojnë, nuk kanë me i bodam shqiptarve, se vetëm sa po na bashkojnë ma shumë, dhe të ka uzë son, po na unifikojnë ma shumë, po na forcojnë, edhe interesat serbe në Kosovë, e ku do që jetojnë shqiptarët, kanë me udopsu me këte. Pra, ata po vazhdojnë, po ato që ka bo Miloševiqi, i qili duke qenë ambicios i malë, ka shkatru shumë qka, kuptohet, ka shkatru tragedit, popujve tjerë, po në fund funit, të gjithë e kanë gjithë dajtën e vetë, ata kanë vazhdu me logikat e gabume, pra nuk kam i u dalë mirë.
Apo insistojnë se ka dëshmi plotësuese zoti Haradina për diçka që është vitin 2004, për diçka që nuk e ka si bazament Serbin, por e ka Serbinë malin e zi, që nuk është një njëjta gjë. Si përgjigjeni? Këç është gënjeshtër. Gjithë materën që ata e kanë dorëzuar në hall, gjitha ato që i kanë prokuror të gjyqtar, nuk i kanë vlerësuar këto. Ata po vazhdojnë avazin e vetë, s'ka lidhje çka thot Haga, po vlen çka thojmë ne. Dhe çka thojnë ata për mua e di. Po edhe çka thonë unë për ta, po ashtu ata e din. E kjo kam mbetë kështu gjithë jetën. Kush di problem se dikush po i merr parasysh ata. E ai dikush është një faktor ndërkombëtar. Ço, kjo është një ta çuj një etap që po e kaloj, e cila nuk do ta ketë ndaj pasoj në kujo për mua. Po e cila ka me ja kujtu e Serbis se nuk ka asnjë ndikim mbi shqiptar. Pra ta mujnë me keq përdor faktin që në antartë Interpolit, mujnë me shpif, me qka shpifin, po epilogu dihet. Unë jam i Kosovës, jam shqiptar, jam krenar për këte, mbetem krenar për këte, jam i betu me i shërbi drejtës time, edhe kuptohet kanë mësu me jetu me shqiptar gjithë. I këta ty ata po tentojnë të fusin duart në Kosovë, kjo do të thotë se në rast se ata do t'ju provokonin, do e merrni në përgjigjen që ju ja keni dhënë ushtarakisht vitin 1989. Presidenti i Serbisë tha se du me armë djemtë e mi me luftu në Kosovë, Nikolić. Në Serbi thojnë grobari, vorazhiu. Lëtë vjen, ta shef se si del. Edhe për këta që po e bojnë, edhe kjo skalon pas sankcione për Serbinë. Mos harani, këto goditje që po i bojnë ndaj meje, ndaj neve, kanë vetëdijshu njërës. Unë jam i vinën që shumë ma pak produkte sheve shiten sot në Kosovë, dhe një jam i vinën që shumë ma shumë njërës shqiptarë janë vendishë me i qëndru besnik drejtësve. Po ata vetëm sa përna qeshin dërmen, se kemi armesqi, pra janë armesqi për shqiptarë. Si konsideruat reagimin që erdi nga Prishtina, kuptoj që është një periudhë shumë e shkurtër kohore, dhe ju natyrisht që keni qenë të angazhuar me çështjen tuaj, por ka patur një mori reagimesh institucionale, qoftë të kuvendit të Kosovës, të zyrtarëve, të shoqërisë civile, të medias, se gjithçka është një çështje tjetër. Si e konsideruat? Natyrshme, unë e kujtoj edhe përsërisht, nuk po thonë ata diçka në favor të Ramushit. Po vërtet po mbrojnë drejt, domethënë unë kam respektuar ligjin vendor. Kam respektuar ligjin ndërkombëtar, që është instancë më e lartë se një prokuror në Beograd. Edhe është e habitshme tani kjo çështje. Atërsi mundesh me i kërku Kosovës një gjykatë speciale, nëse njerëz prap shkojnë atje e prap dikush i maltreton. Donë është e pakuptim. Në këtë rast Kosova i dash me pyet veten, a ka vepruar drejt me këtë gjykatë speciale? Çka i vjen kjo? Nëse ti shkon në gjykatë, e dikush pap ka drejt mos mu pajtu me atë vendim. Dhe bota duhet me vendos, a ka ligja, a ka parime, a ka hierarki, kush o kush. Shifën e zonin Del Ponte, ishtë deklaru një ditë që nuk e di që i ka ndodhë një luftë e re, e për atë luftë, Haradina e ne kem trajtu, pra, është, kush po e thëtë të pale akuzuse. Pra, kjo është një teprim i lojt vetë, Prishtina zyrtara shumë e dopt. Unë menoj që me këte janë tuk e, pikrish duke e goditë edhe Prishtinën zyrtare, se po i tregojnë që përfilin, pra, nuk merë kush parasysh për kujo. Nëse ata e kanë potencën për të reaguar më shumë, zoti Haradina? Nuk e di, unë e sa e kanë, po fakti që 60 ditë mbahet një zgjedhur i një veni me akuste, venit fshi, me qëtën ti dialogon pa akuste, do të të shihet që farë Serbisë japën edhe dy kapitoj, që ka i dhanë Kosovës? Si do duhet të ndikoj, zoti Haradina? Ju thëni se kjo është një shembul eklatant i asaj që qëfar pëndonë dërmjet Kosovës dhe Serbisë. Kosovës dhe Serbia po vazhdojnë të bëjë një dialog në Bruxelles. Reciprocitetit do të me pasë reciprocitet. Mas pak të i Kosova, zot me leju hyrë në asë një zyrtari sërbë në venin e vetë. Nëse më do njerë i hyrë, do të me ndalë. Do të reciprocitet në të tema. Arrestim, ndalim të zyrtarëve të Serbisë, ata që tentojnë të futën Kosovë. Kushdo që ishyn Kosovë, ishdash më shpallë, i ndalum për një kohë me marë masa, ka qenë pjesë e luftës, mos ka ndimu luften, mos ka ndimu krimet në Kosovë, edhe kuptohet me vazhdu procedurat ligjore atë gjatë. Ka komunikuar personalisht me juve, zoti Mustafa, zoti Thaçi, krye diplomat? Të gjithë, zyrtar, po, është e pa drejtë, është e jo e mirë, nuk pajtohemi me këte qëndrime që rutinë. Po jo, janë rutinë, domethënë, s'ka nevojë dikush më shpjegue çka është drejt, çka jo.
Unë e di që ka është dhe që ka ja, ne, po ashtu e di pëse po ndodhin këto, e, po e kam thonë edhe përsëri e përsëresh. Nuk ka forë që na alkun pej drejtës tonë. Do t'ishtë alkun që kërë mos t'ishim drejtën tonë, po drejtën me jetu t'lirë shqiptarët në Balkan e kanë pej zoti edhe e kanë dvetën. Edhe na kemi me mbet besnik, unë kam i mbet besnik ti parimi edhe ju bëj thirrje shqiptarëve ku do që janë. Mos pranojnë çfarë do nënshtrimi, çfarë do përulje, kur gjo ma pak se sa e drejta jonë me jetu t'lirë në Balkan. Shqiptarët do duhet të fokusohen, po ju thatë të zyrtarëve institucional të ndërprejnë dialogun, mos shkojnë Bruxelles, të bëjnë fotografi. Unë e shkom pëse me i thonë dikuj kur gjo, po gjithkush në bashkë përgjësit vetë duhet me e vlerësue si vepranë. Nëse Serbia i fut durë kështu në venin tanë, edhe banë veprime, qëfar e banë të të me, arë një ditë që i thu bolma. Me në shemblin e Kroacis, Kroatia në sotantari, beje si Natos, po si kanë lonë Serbimi si durë në Kroaci. Si kanë lonë, nuk i lojnë asot askur. Edhe na në Kosovë dhe Shqiptarë duhet me qenë premë. Na mui me gara politike vazhdojnë për plashe tona, vazhdojnë, probleme tona vazhdojnë, që në ankohëm që s'kemi rënd dhe ligjë, që shka dhe lartë e korupcion, që s'na ka shkaktu Serbia, e defekti yni. Ama një gjë duhet me pas disa regula që nuk bojmë partneritet me Serbinë për të keqen e Shqiptarë dhe nuk lejojmë që Serbia me si durë të Shqiptarë, dhe kjo duhet me kone qartë. Sasë në këtë pikë në Kosovë nuk ka një gjutë për bashkë. Që kush është Shqiptarë, e ndjerë vetën Shqiptarë që se kuptonë këte, po duhet zbatim, duhet sinkronizim i kësaj, dhe duhet ta kuptonë Serbia që ka të bëjmë një popull të organizumë, që është popull i forë, që është popull i menë, po që është i qëndrushëm. Me në shembull vetë diasporën tonë që kanë bërë gjithë të kohë. Me pas një qeveri tjetër kështë populli i kishë kry punë të veta shpejt. Na kemi popull të mrekullushim, kemi njështë zotë, kemi njështë fort, bashkë për zdo gjo, për zdo sakrificë. Pse me toleru ne me na musil shtu Serbia me ne? Toleru, qëfar të bëhet ndryshe? Duhet një Prishtinë e fort, zyrtare. Duhet qeveri e fort, insionet fort, a njështë kredibil, me integritet, që ja tregojnë venin. Dhe Radinaj, atë futën pak tek pjesa e komenteve, për arsye se një periudhë gjatë kohore, ka patur edhe konspiracione se dikush edhe ka mundur tjetë i infiltruar, ose i përzier, ose ka mundur të ketë dorë në atë çfarë juve po ju ndodh me drejtësinë ndërkombëtare në këtë rast me Francën. Besoni se ka mundur dikush të ketë dorë nga Kosova për një gjë të smoj me komentu këtë. Unë nuk di nëse ka kështu. Po një gjo e di që keqe jo në është Beogradi, dihet ajo. Unë tash saj për këtë qeverishës, të këshia t'i bojnë vetë, i bojnë qeveria jonë, korupcionin, problemet, mos investimin. Mirë po fakti që kjo këtë akuzë ka burimin në Beograd, është i vërtet, të monë nuk e thëmë këte veç pse du, po buron nga Beogradi, është e Beogradi, Beogradi po e sponsorizon, ata nga ata që kanë kry krimi, në këthy njerë që po lipin logari, e kjo është prej dopsin tonë, vazhdushme. Jo vesh dopsin e qeveris, po dopsin e stresave e gjithve, intelektualve tonë, të medjave, të qëshi civile, se kemi pa angusht, kryesisht kemi pa luftën e ndërsjel, po s'kem dit me pa edhe një luft që s'është përmbyll realisht e natë e nënta, se ata ala po buen plane me ndërhyjnë Kosovë. Në një rast të tillë, ju thënë se shqiptarët do ishin bashkë dhe... Janë bashkë shqiptarët, kanë ditë gjithë me që janë bashkë në momente të tilla. Unë besoj që shumë matë pa dëshirushëm janë satë zyrtarët që të shqiptarët e të në Kosovë, se sa zdo herë tjetër. Edhe unë mendoj që ata nuk i kënë mesarë në Kosovë ma. Që edhe masat ligjore, dhe rrimë 6 prilë, zëtë e Haradine, që ju i planifikoni dhe mbrojtja e juaj, in fakt, për të balafashuar me drejtsinë francisë? Asë një mas ligjore, i kam liru avokatët, i kam falenderu. Po, kemi kryp pjeshen e ligjit, kjo tash është total pjesh politike, e vetë një gjo që do të ndohë, do të prezentoj vetë me ndëgju një vendim politik tyre. Ju do e mbroni vetën, po më thoni me 6 prill kuptimin e Karaqitës. I kom kry materin, i kom dërzu landën, i kem dhonë shans ligjit, 60 dit. Ka kalun loj politike, urnoni luni sa doni. Këtu jam, deri sa ta keni vendimin. Në ardhë njerëz ju kanë mbështetur vazhdimisht gjatë kësaj periudhe kohore, në zoti Haradine, nga Kosova, nga diaspora, nga vende tjera. Nga gjitha trojet shqiptare, në Balkan, nga gjithë diaspora, nga gjitha kontinentet, mënyrën më të mirë të mëshme. Janë diçka e jashtëzakonshme, një ndjenjë e papërshkruame, e përkrahjes, e nderit, e fuqisë që ta japin njerëzit.
Ka patur sot edhe elemente për krahasje në Prishtinë, është ndërprer punimet në kuvendin e Kosovës, kanë ndërhyrë veteranët, pastaj është paralajmëruar nga AK, në fakt nga subjekti juaj politik se do ketë bojkot deri në një moment të një vendimi tjetër të kuvendit të Kosovës. Si shihni këto zhvillime, mos është pak më radikale zoti Haradini? Po njerëz jemi, na shmojmë tonë jetën me unë në përkomb. Njerëz të reagojnë në mënyrën e vet, grupi parlamentar në mënyrën e vet, veteran në mënyrën e vet, intelektual në mënyrën e vet, mediat në mënyrën e vet, artistët në mënyrën e vet. Pra njerëz jemi, nuk është ka kufi çdo gjë, edhe kjo te kaluaj çdo kufi me këtë çështje, pra është një vërtet një abuzim. Por e them edhe një herë që do të jemi vetëm më të fortë si shqiptar. Pra porosia po çohet shqiptar rini zot drejtës juj. Edhe unë jam i kënaqën që ka një ndjenë tillë të shqiptarët. Ju e patë sot prezencën e njerëzve, është ditë punë dhe ishte në mëngjes. Edhe imagjinone me ardhë njerëz ashtu. Kjo ka qenë vazhdueshme, kanë ardhë me pare, kanë ardhë me çdo gjë, me çdo aspekt. Me qenë këtu, me lonë njerëz, me të rujt, me të nejtë gati, me u kujdes, pra është një përkraj e zakonshme. Është diçka që nuk beshoj që nejtë popull tjetër e ka. Nëse ndalimi juaj, mbajtja juaj jashtë zhvillimeve, në fakt aktivitetit tuaj publik, është një lloj kërcënimi ndaj stabilitetit zoti Haradinaj në Kosovë. Po jemi në telashe në Kosovë, se vështirë është gjendja, shifne sa e rënë është, ekonomike, sociale, gjendja në rendeligj, gjendja me korrupsion, pastaj problemet akumulume të Kosovës, pra gjendja është e rënë, edhe kjo është veç ngarkesh për Kosovën, pra është ndërhyrje direkt. Mirë punë menaj që Kosova s'ka nevoj mu majtë pengë, asë për mu, asë për askenë. Kosova është mirë me i esë procesit e vetë, ale të shko vendin në zgjedhje, sa ma shpejtë. Pa juve? Po me mu, pa mu, unë do t'jem me Kosovën gjithësysh, si fizikisht, si ja, po nuk kërkoj mu mbajtë vendin pengë, për shka këta emi dhe të levizin të gjitha procesit, në vend le teqë vendin për para, mos blokohet vendin. Përdojnë se ju jeni pengu i Kosovës dhe këtë? Ja, nëse dikush po dan me majtë mu pengë që me i vënu procesit, atje, une kërkesha ime është mos i ndalni këto procese, letecë veni. Me këte nuk nënkuptaj aprovimin aste zajednicës, aste demarkacionit, që janë gabim. Versioni marveshës për zajednicën është gabim, edhe versioni demarkacionit është gabim, po letecë veni zgjedhje, letë përtri e njësionet, letë të thot fjallën e vetë popullit. Largimi juaj, qëndrimi juaj në Francë, sikur ka bërë që zyrtarët institucionalit Kosovës, kryeministit, ketë një hovë të ri, në fakt deklarime, është për të futur demarkacionin, në fakt si pikë të parë, për sëri në kuvendin në Kosovës. Se shikni këtë zhvillim? Është po punë e madhe gjoja me mbajt gjallë demarkacionin, me improvizime dhe me këte matjen e funit e me këto, janë në gabim. Dhe të këtë version ka vdek, nuk po hanë bari, mo, kur kush popli është i vedishëm, deputet janë vedishëm, nuk ja ka bërgjë qytetari, asë një deputetit që ditë ja ka dhonë votën, e të cilin i ka besu me ja mbrojt drejtën e vetë, me ja hek teritorin. Pra do të ishte shumë e habitshme, diçka e pa menu me nëjëherë, që një deputet me guxu me i hek teritorin venit vetë. Unë do të kenë guximin ata që të në faktë... Që unë besoj shumë që jo, besoj që gjithë do t'jenë vedishëm që nuk kanë pse me e bo këte. Se duke i hek teritorin venit vetë, bojnë një vepër nga cila smujnë me i gjithë jetën e vetë. As ata, as fëmijë atyre, as pasardhësit e tyre. Mas është arsye më e prekshme për të shkuar në zgjedhje, zoti Haradinaj? Fakti se ata nuk kanë vota, një pjesë e madhe... Një gjendje e rëndhume në Kosovë, në gjitha dimensionet. Një shëndetësi, një vështirësi, një arsim vështirësi, një gjendje ekonomike e rëndë, pra situatë ndishme dhe në rëndëligjë, du të me shku venin zgjedhje, ma mirë është mi për tri gjendje në sa me vazhdu kështu. Ndërsa dhe akumulimi i këtyre temave, sidomos kjo kryenësia e kryeministit Mustafa me demarkacionet, e pa kuptimt. Nëse zgjedhje do prodhoni një situatë të rejë, zoti Haradinaj? Si që, nuk kem që me mendu, me ndonë popli. Du të me jetë drejtën poplit me vendosë që ka donë. Pse me mendu na dhe pse me prejudiku që ka ndohë pas zgjedhjeve, qytetari i venit është, i ka përcjellë gjithë këto procese, qytetari është shumë i politizuar, se po i vunë në shpijët, në familje, në gjenjet vetë këto situata, duhet me jep mundësinë qytetari le të thotë fjalën e vetë. Do të para zgjedhjeve lokale, në fakt, që të ketë një zhbllokim. Sa më shpejt, më mirë është, se unë mendoj që gjendja është shumë e rëndësishme në Kosovë, e nuk është mirë me stërzhat këtë gjendje. Më mirë është me pyet popullin çka mendon.
Qëndrimi juaj në Francë me dëmton në organizimin politik, duke ditur që ju keni ndërtuar një koalicion, keni paralajmëruar se mund të zgjeroni atë koalicion edhe më të gjerë të aboni për zgjedhjet të tjera, zoti Aradin? Unë kam pas plan me vazhdu partneritetin me AKR-n, kem pas fillu, me nismen jemi në partneritet, kem bisedu edhe me ballin kombëtar, demokratik, kem pas plan me bisedu edhe me parti tjera politike, kuptohet tani s'po më i bëj këto bisedime. Mirë po, sido që tjetë, jam interesum që të kaloj verdikti, vendimi për gjendje në vendet qytetare. Mendoj që mbajtja kësaj gjendje për gjithë do të jetë me pasoja, jo vetëm për opozitën e pushtetin, po për gjithë qytetarët, pa dallim partie. Pra, është mirë që t'i jepet mundësia qytetarit vetë ta vendosë ka donë. Përmendet gjithë shqiptarët edhe situatën e folet në disa aspekte. Sot kam parë në para nisjes së punimeve në gjykatë, kam parë shqiptarë edhe nga Shqipëria edhe nga Maqedonia, të cilët kishin ardhur për t'ju mbështetur juve. Në Maqedoni kemi një zhvillim të ri, zoti Haradinaj, pse takon shqiptarëve, kemi një deklarim ose një veprim kryenisht një presidenti atje që është përsëri nxjerrën sipërfaqe një albanofobi. Në fakt, përsëri shqiptarët dalin të jenë problem në Maqedoni. Si e pat këtë? Edhe unë jam nga Shqipëria, edhe nga Maqedonia, sot është përvitori i kuvendit Lezhës, dhe unë nga 1444, kur princat shqiptarë u bon bashkë, ju urej tonë shqiptarëve që të rrimë sa më bashkë, për çështje nacionale, për interesa nacional. Komendet tjera s'polqona, po shqiptarë duhet jenë bashkë. Shqiptarët janë problem në Maqedoni, në fakt? Ja, shqiptarët duhet jenë bashkë. Ajo që po thamë unë është që shqiptarët në çdo platformë, kur është nacionale, kur kanë bojnë me palë tjetër, mos të minojnë platforme nacionale. Vetëm këtë të kërkesh kam. Në përfund, po e vuan familja juaj, zoti Haradinaj, në fakt mungesën duaj, keni pasur mundësi të komunikoni me fëmijët, ja, me më të afërmit tuaj? Fëmijën që kam pa, tash u bon 2 muaj, po Anita kartë, kanë vlazit, her një anë e tjetëri, ka pak, po shi kam lonë muaj anë shumë, se ju këmë thonë që të kujdesin edhe për prind, baba e nana, Ilmija e nana e Suzana, gruja shkenzendë, ata e prejetojnë maran edhe i kam lonë mu marë me ta. Po që kime i vojë, mësu ata. Jam mësu me një situatë ti? Ja, jam mësu me jura momentet shtira, mirë po e thëmë edhe njerë që nëse jasharajt janë shkri dhe në thmi, kjo është pak edhe nësë bon me ulkun tani, kur jemi vërtit në drejtën tonë. Nuk është krejt me u neglizhue, kur një presidenti një veni fëqi, në detyrë, deklaron që do të vijë me djemë të vijë me luftu në vendin e juj. Nuk do të me metë shurë pa jak thy dikush, pa i thonë hajde se ta bojmë mazi se herën para kësaj. Se ndryshe kryohen dominime, kryohen bindje, kështu ka ndohë dominimet e popujve të veneve, kur nuk i është dhamë përgjigje, unë e kam vendosë, mos me tolerue, do në gjitha surmë që e bojnë ne përgjigjen dhe të amarin, do të jam i pak kompromis po ashtu në temat e interesit nacional, e përshesh kjo nuk është që unë amnistoj këtë qeverisin, as politikat e të qia atë njëzve në Kosovë, po Serbia, Serbis, du me ilan ata mi shti durë në Kosovë. Keni besimin në plotë se do dilni fitimtar në këtë aspekt, cili është mesazhi që ju i jep një shqiptarë? Jo, unë jam fitus. Nuk ka njeri ma fitus aji që mbron drejten e vetë. Pa marë parësysh me qëfar shmimi, me qëfar epilovu. Nëse ti mbron diçka që beson te, ti hala pavnisi e fitus. Edhe unë jam fitus, jam drejt, unë jam krenar për vete, në kishar mare me qenë pozitën atyne që më akuzojnë. Cili është plani për këtë periudën tjetër kohore? Kujo, du të me vazhdu me mvjetu diqysh këto. Me te kalu kohën e kuptohet me deri me 6 shprill, e pashta edhe dhe në vendim, se dhe vendimi shosh me 6 shprill, do të ndohë vendimi pak ditë ma vonë, 6 shprill është balafacimi, e kështu me radhë. Zaradine, faleminderit shumë që pranua të intervistohen një këtu. Kushtim faleminderit edhe për juve edhe për ekipës Televizion Klan që keni ardhë deri këtu. Faleminderit shumë. Faleminderit. Përfaqësuesja e lartë e Bashkimit Evropian Federica Mogherini gjatë vizitës që do të bëjë në Tiranë të premten nuk do të ndjek rutinën e një agjente normale politike. Përfaqësuesja e lartë e politikës së jashtme dhe sigurisë së Bashkimit Evropian do të takoj presidentin Bujar Nishanin, kryeministrin Edi Ramën, kryeparlamentarin Ilir Meta, por jo kryetarin e opozitës Luzem Bashën. Burime zyrtare kanë thënë për Top Channel se kriu i opozitës dërmëtani nuk është përfshirë në agjendën e Mogherinit,
e cila viziton Tiranën në mes të një situate jo normale politike, kur opozita ka bojkotuar parlamentin dhe ka kushtzuar qëndrimin e saj për zgjedhjet dhe për reformën në drejtësi me krijimin e një qeverie teknike. Deri më tani askush nuk ka dhënë asnjë arsye pse përfaqësuesja e lartë për politikë të jashtme në Bashkimin Evropian e ka përjashtuar Bashën nga agjenda e saj politike në Tiranë. Ekspertët e marrëdhënieve ndërkombëtare ndërkaq kanë thënë se një veprim i tillë nuk është e zakont. Për të gjetur një zgjidhje për krizën në Maqedoni, në Shkop po qëndron përfaqësuesja e lartë e BE-s Federica Mogherini. Ajo pas takimit me kryetaret e partive politike në Maqedoni, ka thënë se vizita e saj vjen pas një situate të rëndë politike. Ajo i bëri thirrje presidentit Ivanov që të reflektoj dhe të kthej vendimin dhe të ndaj mandatin. Mogherini gjatë kësaj thirrje citoi edhe një nën të kushtetutës së Maqedonisë, që si pas saj obligon presidentin që të ndaj mandatin për partinë dytë fituese. Mogherini në Shkop fillimisht e ka pritur kryetari i VMRO DPMNE-s, Nikola Gruevski, mirë po pas takimit ai nuk është ndalur për deklaratë para gazetarëve dhe as nuk ka komentuar vendimin e djeshëm të presidentit Ivanov. E kryetari i LSDM-s Zoran Zaev, pas takimit me Federica Mogherinin, ka deklaruar se vizita e saj paraqet mbështetje serioze për Maqedoninë. Ai u shpreh i gëzuar që Bashkimi Evropian mbështet dhe mbetet e përkushtuar për ardhmërinë e vendit, ndërsa lideri i BDI-s Ali Ahmeti, pasi që ka takuar diplomatën e BE-s, ka shkruar në Facebook se për 16 vjet shqiptarët janë angazhuar dhe kanë punuar për një Maqedoni në Bashkimin Evropian dhe në NATO. Në Parlamentin Evropian nxiti gojja debat një deklaratë një deputeti polaku Janusz Korwin tha se grat duhet të paguhen më pak se sa burrat. Kjo nuk u pëlqeu posaçërisht nga mbrojtësit e të drejtave të grave. U diskutua për reciprocitet vizash me shtetet e bashkuara të Amerikës, çmimet në mjekësi, trafikimin e kafshëve e shumë tema të tjera. Madje në Parlamentin Evropian u miratuan edhe rezoluta. Por asnjëra nga to nuk ngjalli debate si kjo deklaratë e një eurodeputeti. Polaku Janusz Korwin Mikke nxiti plot pakënaqësi kur tha se gratë duhet të paguhen më pak se burrat. Sigurisht që gratë duhet të fitojnë më pak se burrat, kjo sepse janë më të dobta, më të vogla, më pak inteligjente dhe duhet të paguhen më pak. Kjo është e gjitha. 74 vjeçari e arsyetoi këtë duke thënë se asnjë grua nuk është në mesin e 100 lojtarëve më të mira të shahut, e edhe në Olimpiada janë më të dobëta. Por pas kësaj deklarate reagoi spanjolja Iratxe Garcia Perez, e cila është edhe kryetare e të drejtave gjinore në Parlamentin Evropian. Mire, señor diputado. Inderuar deputet, sipas opinionit tuaj, unë nuk duhet kisha të drejtën të isha këtu si antare e këtij parlamenti, dhe e di që kjo ju lëndon dhe ju pengon juve, sepse gratë mund të ulen këtu dhe përfaqësojnë qytetarët europian si ju. Unë jam këtu të mbroj gratë europiane nga burrat si te. Ky debat erdhi pas diskutimeve rreth dallimit të pagave në baza gjinore. Që ta heqim mendjen nga kjo deklarat, s'po mund të quaj çfarë po mendoj këti polakut, e si jelim informacionet e sportit të Manuel Mirbrama. Të bane nervoz pak storja. pak sa deklarata ishte... Ok, një dit pasi UEFA konstatoi se stadiumi Adem Jashari nuk i përmbush kriteret për zhvillimin e ndeshjeve ndërkombëtare, reagojnë klubet. Përfaqësues të Prishtinës e Feronikelit i kanë bërë përgjegj shtetin për neglizhencë dhe për papërgjegjësi në përmbushjen e kriterit të infrastrukturës. Po luajnë me gurmit e stadiumit të Prishtinës. Dy zyrtarët e lartë të skuadrës së futbollit Prishtina në këtë formë po ironizojnë me punimet e ngadalshme që janë duke u bërë aty. Ekipi që tashmë ka mbetur pa fushë për të zhvilluar ndeshjet si një koqir ka mbetur i zhgënjur. Fatkeqësisht janë 3 punëtorë atje të punu. 4.700.000 euro është lëndë mjetet nga buxheti i Kosovës. Kuvendi komunal hesht. Ministria për Sport dhe Kulturë, drejtoria, qetësisht hesht. Por Muqiqi paralajmëron edhe një hap tjetër për ta shfaqur pakënaqësinë në ditët e ardhshme.
Mos e shëditni që ndoshta klubi futbollistik Prishtina as qysh në ditët e tashme do të fillojnë ndoshta një grevorie këtu me fëmijë. Sepse kështu nuk do rrohet më. Kjo është një send shumë i tmerrshëm që po ndodh futbolli i Kosovës. Fakti se Kosova ka dështuar që të bëjë lëvizje në përmirësimin e infrastrukturës së stadiumit Adem Jashari dhe atë të Prishtinës e ka nervozuar shumë edhe trajnerin e Feronikelit. Shoferat, jo vozicat, shoferat janë bo drejtora. Truprojet janë bo sekretar. Kjo është e tmerrshme. Kjo është niveli më i ulët i atyre që 19 muaj e deri sot hala nuk e kanë bo jo një hap, po as gjys hapi. Sipas ti, dështimi institucioneve kosovare mund të lë klubet pa gara evropiane edhe si vjet. Kishte me qenë turpi më i madhi, edhe unë nuk di çush mund me shikua ta veten pas qyre. Një shikaç punë, domethënë, një renovim më të thjeshtin, domethënë me kriteret më të ulta ne ka ofruar UEFA. Dhe vinë e shohin që asnjë punë s'është kry. Tash jam i dyshimt. Megjithatë, njohësi i futbollit Bilbil Sokoli thotë se skuadrat kosovare mund edhe të marrin pjesë në arenën ndërkombëtare pavarësisht vonesave. Një koordinim i mirë mes ministrisë edhe federatës futbollit, të gjitha këto kritere të cilët duhet plotësohen nga ana e federatës futbollit të Kosovës mund të realizohen në fat kor prej një muaji. Por ai shtoi se fakti që Kosova nuk e ka një stadium me kritere minimale të UEFA-s as pas 18 vjetësh është jo profesionale. Pas inspektimit të UEFA-s në stadiumin Adem Jashari, i shqetësuar ishte edhe kryetari i Federatës së Futbollit të Kosovës, Fadil Vokri. Juftoj ta ndiqni edhe një herë deklaratën që dha pas kësaj çështje. Ishte katastrofale. Që pasojat pa parashikueshme, unë po them, këto janë pasojat pa parashikueshme klubet. Nëse nuk mund të zhvillojnë gorat as si vjet për shkak të infrastrukturës, atëherë kjo është katastrofale. Unë nuk gëzoj asë me menu që i mund me ndu dhe ashtu. Për kundër kushteve të vështira infrastrukturore, nesër zhvillohen dy ndeshjet e para të Vala Superligës së Kosovës në futboll. Në Kishnicë, Hajvalia pret liderin 389, kurse në Podujev, Prishtina si vend se pret Drenicën. Të dy ndeshjet zhvillohen nga ora 13. Një ditë më vonë në fushën e njëjt llapi pret Xhilanin, kurse të dielën zhvillohen tri takime tjera. Drita Feronikeli, Liria Besa dhe Trepça Ferizaj. Pa probleme nuk është as kickboksi në Kosovë, por natyra tyre është ndryshme nga ajo e futbollit. Se për çka bëhet fjalë, kuptoni nga storia në vazhdim. Pas boksit është sporti luftarak më i dashur i kosovarëve. Kickboksi ka nxjerrë emra të mëdhenj nga Kosova si kampion Evrope e bote në kategori të ndryshme. E kohëve të fundit lajmet nga ky sport nuk kanë të bëjnë me sukses, por me probleme federat klube. Kjo listë në shkruar nga 12 përfaqësues klubesh i drejtohet kryetare të Federatës së Kickboksit Fatmir Makolli, që t'ua lejoj pjesëmarrje në gara. Por Makolli po thotë se kërkesa e tyre është tentim për puç. Mesin aty në vetë qytetëre klube nuk janë antarët Federatës Kikbuksit Kosovës. Këta dhe njëherë kanë tentue me bo pusha në federat. E kryetari klubit të kikbuksit i Ponga Peja po fletë për pasojët që i përjetojnë shkaku që nuk janë pjesë e federatës. Disa garus që i kejën kanë qenë pretendent nështë për garat evropiane ose botërore në kanik gjithë shkaku i federatës aktuale. Kanik ju ndëtyru, dikush mi ka ik në Amerikë, klubitem personalisht Elvis Gashi është një ndër pretendent, është në kampion i botës, ka ik. Përkundër se Sadriu po përmend emra të mëdhenj të këtij sporti, i pari kickboksit kosovar ngul këmbë se nuk e meritojnë të njëjtën pjesë e federatës. Nuk ka klub, trener, kryetar, sekretar, sekretara ka tërë vetë. Nuk ka mashtë. Tash do të më pas klubi adresën. Unë do të personalisht do të më njoh kryetar të klubeve. Jo klube në letra. Se në letra të formoj sa dush klube. Me pjesëmarrje në shumë turne gara, Fidair Berisha po mundohet ta argumentojë të kundërtën që po thot Makolli. Që ne kemi marrë gara me garus tonë, që s'kemi qenë kuadër të federatës edhe në Cetinje, në Malzi. Kemi marrë pjesë edhe në kampionatin barë kombëtare, kemi marrë jashtë ndaj federatës në Prishtinë. Përfaqësuesit e klubeve po thonë se me Makolli nuk po arrin as të bisedojnë. Së drejtën edhe pi Facebookut na ka fshih. Edhe për këtë Makolli ka përgjigje. Kan ushtruar kickbox 5 ditë 3 ditë. Këto e mbyllim me sport për sonte, natën e mirë. Mirë, Emanuel, faleminderit, natën e mirë dhe miropafshim me informacione tjera. Super ofertë.
Një plusmia në Komodita Home, set pjata 18 pjesë që feston, blej një set merr setin tjetër gratis. Bambu dërras për prerje, blej një merr një gratis. Komodita Home, Komodita Topper me 7 zona, ndërtuar nga shkuma Memory Visco Elastic, vet aerosës, parandalon presionin në pika kyqe të trupit, lehtëson peshën dhe mundëson mbështetje të drejtë për eshtrat dhe muskujt. Sistemi 7 zona është i krijuar për të ofruar mbështetje të ndryshme në pjesën trupore me nevoja të ndryshme, sistem që ofron më shumë mbështetje në zonën e mesme, të krahëve dhe mbështetje më të lehtë për kokën dhe këmbët. Tani, Komodita 7 zonë Topper me super ofertë me 50% zbritje, plus dhora 2ST Komodita. Komodita Home. Ndjehu komod. Me hapje në çdo paketimi të Devole Prince Cafe Turke, ju mund të gjeni kupone me shumë shpërblime, si dhe premin kryesore Peugeot 208. Princi, shija e vërtet e kafes. Mot me djel du të kemi gjaditës sot ma Antigona, nëse nuk e harova grafikën e kaluar. Atër sot mbi vendin ton, pra pritët mbaj moti këthjele dhe me rejtët e djelit gjatë gjithë ditës. Temperaturat në mëngjes do të shënojnë nga 0 grad në Kryeshtet, 0 grad po ashtu në Mitrovic, Gjilan, Frizaj e Pej, ndërka që nga pjesa e dytë e ditës, temperaturat maksimale do të ngritën të cilat do të shënojnë nga 12 grad në Prizren, 13 grad do të jetë maksimale në qytetin e Pejës, kurse Gjakova me 3 grad më shumë do të jetë vendi më ngrohtë për këtë ditës së sotme deri në 16 grad Celsius. Moti kthjellët dhe me rrezet e diellit pritet të mbaj edhe në Shqipëri. Vendi me temperaturë më të ulët në mëngjes edhe për sot do të jetë Korça me minus 1 grad Celsius dhe do vazhdojë deri në 0 grad në Peshkopi. Ndërkësh nga pjesa e dytë e ditës, temperaturat maksimale do të ngriten, të cilat do shënojnë nga 16 grad në Tiranë, 17 grad do të jetë maksimale në Vlorë, ndërkësh Fierri dhe Saranda do jenë këto dy vendet më të ngrohta sa i përket Shqipërisë për ditën e sotme deri në 18 grad Celsius. Në fund të shohim Prishtinën në 6 ditët vjosëve, parashikimet tregojnë që do të ketë mot kryesisht të kthjellët e nga dita e diel pritet të ketë vranësira dhe mundësi të rreshjeve të shiut. Temperaturat minimale do të cilën nga 0 deri në 4 gradë Celsius, ndërka që ato maksimale nga 5 deri në 15 gradë Celsius. Hapje në çdo paketimi të Devole Prince Cafe Turke, ju mund të gjeni kupone me shumë shpërblime, si dhe premin kryesore Peugeot 208. Princi, shija e vërtet e kafes. Atëherë kjo ishte e tëra për sonte, faleminderit për vëmendjen tuaj, natën e mirë. Natën e mirë dhe miru pafshim në orën 23.